me poste, jo vetëm postin e zëvendës kryeministres, por ministre e infrastrukturës, e energjisë, super buxhet, e të tjera. Tani, mendoni që ajo ka ndonjëri që mund ta mbështesë në këtë rast brenda apo jashtë, në loba, në grup caktuar, që nuk besoj se është vetëm në këtë moment përballë drejtësisë. Ajo ka, po përballë spakut asnjë nuk guxon që të dalë, po ta them unë, dhe nuk do dalë njeri. Po kush janë ata brenda apo jashtë vendit? Jo, i ka këtu. Këtu, ë? I ka këtu. Po i ka dhe në Europë. Po ku janë? I ke në Bruxelles të LGBT-qët. I ke atje, ata e mbrojnë. Ata po e mbajnë këtë pushtet të këmbër, zotëri. Deri tani ka bërë 2 vizita në Greqi edhe në Sheba. 2 vizita të fundit. Atë ajo këtu është. Po më kalon në një temë tjetër më çmende. Greqia e solli këtu atë. Greqia e katapultoi në Shqipëri dhe Greqia e ka urdhëruar Edi Ramën që t'i jap postin që ka ajo sot. Ndërkohë ka vajtur në SBA, në Shtetet Bashkuara ka vajtur, po të garantoj, s'kam qenë, po e di që ajo ka takuar lobin grek në Amerikë. Pa diskutim, është takuar me krerët e lobit grek në Amerikë. Lobit mandi shqiptar që kërkon të përdit për ju e pirin. Për këto ka vajtur ajo, s'ka vajtur tek Trumpi, se pret Trumpi ata, ose departamenti shtetit. Atje si afrojnë gjykundja ajo. Megjithatë, që ti vëm kokë muhabetit, ajo do vej brenda dhe bashkë me të pasaj do vej dhe Edi Rama. Kjo punë do kohë. Do pak kohë. Po me zonjat e tjera të Partisë Socialiste, çfarë po ndodh avokat Gjalshka, Manastiliu, nuk e di, kush është tjetër? Ne kemi folur bashkë. Kemi folur, edhe tani do flasim. Gjalshka zotëri ka imunitet partie. Nuk e lëshon partia Gjalshkën, sepse ka rrënjë të thella në pushtet Gjalshka dhe fisi saja. Ka rrënjë të thella në pushtet. Jahodhi hapërhaja ka hedhur, por nuk do t'i shpëtoj përgjegjësisë. Për këtë ju garantoj juve dhe shqiptarve, do dalë se s'bën, do dalë para përgjegjësisë, para bankës të akuzuarve. Ka bërë vjedhje, ka bërë krime, ka fakt penal që duhet arrestuar. Atë se lëshon Rama, se lëshon byroja Komiteti Qendror i Partisë Punës në pushtet, por ajo duan apo s'duan, tani frenat dorë Shqipëri ka marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duan apo s'duan këta. Kohën e qëndrimit në pushtete kanë të shkurtër dhe këtë e din. Dhe do japin llogari, do vend të vendi. Velia e Mehmetën sikur u harruan avokat. Ai tjetër Karagjosa i thotë s'më lënë veten në të kryej detyrën, thotë. Çan këto pistoqe që tuan këtu. Kaq poshtë na e ulin atë nivelin e inteligjencës, sa ai është i burgosur, i arrestuar, është në burg në hetim dhe thotë duhet vetë të kryej detyrën. Po ku ka vetë botës si të lejoj të bësh këto? Po mirë, avokata e ka drejt ndoshta sepse thotë gjykata kushtetuese e rrëzoi shkarkimin. Tani, me që ju nuk më shkarkoni, më lejoni që të shkoj të bëj detyrën. Ore e rrëzoi shkarkimin, por nuk e përjashtoi në përgjegjësi penale që kanë para gjykatës. Vazhdoi gjyqi, vazhdoi hetimi, mua më le të bëj detyrën deri në vendim formës. Jo zotëri, por nuk jeni detyrë nëse je akuzuar për vjedhje. Prandaj thash janë paradokset tona. Se dhe gjykata kushtetuese 5-3 sa e bëri, kuptohet që ka qenë 3 kundër, nuk janë pak. Në gjykatën kushtetuese duhet të keni kujdes një gjë. Edhe një po të jetë kundër, flet shumë. Plus në gjykata kushtetuese nga këta është, një nga antarët e gjykatës kushtetuese ka qenë agent e sigurimit të shtetit, që shkojmë larg neve. Që presim drejtësi. Nuk ka drejtësi. Duan këto avokat, edhe ai vetë ndoshta që foli që tha nuk është e vërtet, por edhe ata të KED-s i mohuan, që nuk ka. Jo, këta të lutem, këta i mohojnë. Këto i mohojnë këto gjëra edhe këto fakte i mohojnë se kanë arkivin në dorë vetë dhe nuk ka kush i zbuloj se i kanë qesat e arkivit vetë. Por në fakt populli i di, qytetarët i di, dhe kanë folur dhe flasin, por qytetarëve u zën koka me derë, s'kan nga lëvizin. Janë katandisur në mënyrë tillë me ndihmën e LGBT-qëve të Amerikës, të Evropës më falë,
janë shkelur dhe po shkelen aq shumë shqiptarë sa s'ka ku shkojnë më. Plus i bosh atisë në Shqipëria, direkt me urdhët të LGBTQ-ve të Brukselit. Avokat, po me Berishën çfarë do ndodh tani se ishte një janar u hap, vajt dëshmoi, ishte i mërzitur atë ditë kur doli, i nevirkosur atje, më duket kishte ndodhur. I ka rënë hunda shokut Berisha, I ka rënë hunda se i kanë dalë fakte, se kujtonte se si gjë trash që është, kujtoi se marr vete për të zgjuar ai. Ta që kanë banda me vete pas shpine, e u duket vetja të mënçur, u duket vetja trima, por nuk e din që ka bërë që që abicak, thot populli. Zotri, ai bajti në spak dhe janë vërë fakte për para. Ai ka menduar se duke I fshirë serverat e kryeministrisë, që nuk fori njeri fare as prokurori, ore këtu, nga ta zëshe nga ta lëshmu. U shtukës serverat e kryeministrisë, që I shtuku? Që ndodhi? S'ka pas thaj, Berisha, nuk ka pas, s'kemi pas kamera për të regjistruar atë në brenda. Kishte, s'kishte, ku t'ja thot ato? Ku t'ja thot? U a thot qytetarëve në rrugë që s'dinë, s'mangles, nuk ma thot mua. Dhe dalë ma thot mua, po është burë. Të na thot kush e qëlloj me grush në dra prendin. Se ne di mirë kush e qëlloj. Populli e di mirë se nga ta kanë dalë nga 24 atje. Pa ju thoni që nuk u plagos në protestë shefi gardës, pa I qëlloj. Qarë thua më, ku e gjeti protesta në dra prendin? Ku e gjeti? A ishte në kryeministri? Ku e gjeti? Jo, I din mirë Berisha, Prendi, Lulushi, që je ministri brendshëm, I din mirë punët. Ai ka ikur s'di ka bëhet në avokat. Videot janë të sistemuara dhe të regjistruara, të konservuara në serverin qendror që është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këta si budallëq kanë menduar që me që zhdukën këtu edhe si kanë më. Tani janë vënë video përpara shokut Sali, edhe shokut Sali I kanë radhë brekët, ta thom unë. Ky është fundi, thoni ju. As bëhet fjalë fare. Do paguaj tradhtin që na ka bërë neve të djathtëve ai. Dhe duhet ta paguaj duke u zvarrisur, sepse ka marrë 15 vjet rresht natë në Greqia, në Shqipëri, sa që kishte protesta, duke e besuar se ishte me neve, se ishte I djathtë. Nuk e dinim se ishte Juda e futur tek e djatha shqiptare. S'kisha nga ta dija që ai kishte marrë detyrë për ta shkatëruar, siç e shkatëroi dhe siç e shikojmë ditë për ditë Partinë Demokratike. Forcën më të shkëlqyer të djathtë që ishte, e bëri, grumbulloi rreth vetes bashkëpunëtor të sigurimit shtetit, duke filluar nga ai Gojeci, tregtar sheu, ai ca pardesy të bardha, etj, me të cilët ai goditi neve të djathtëve, na goditi tamam, siç din të godisin komunistët, nuk e dinim që ai ishte spion, dyshonin që mund të ishte spion I serbëve, por nuk e dinim të vërtetuar. Tani e kemi të vërtetuar plotësisht. Pra, Sali Berisha bashkë me Edi Ramën janë dy kokat e një gjarpëri, një trup, që duhet vend se s'bën në burg. Dhe do vend. Kam bindje absolute dhe besoj tek drejtësia të SPAK-u dhe të BKH-ja dhe të gjykata kundër krimit dhe korrupsionit organizuar, që ata do vend në burg. Të dy bashkë me Kylysh, Kallon Kusurët e tjerë që kanë pas vetes. Tani mbaron mandati I Dumanit, avokat. Do mendoni që do fus duart politika tek ai riu që do vinë, apo prap tek amerikanët janë shpresat? Po s'le Amerika që të futin tatuitat jo, mos I diskutoni. Ja I mbaroi mandatin Dumanit, e pastaj do vi tjetri, do vi një të gjë, do zbatoj ligjin. Është thjesht fare, do zbatoj ligjin.